nuk ka asnjë lloj përfitimi nga statusi i investitorit strategjik dhe dua ta sqaroj këtë gjë. Asnjë lloj përfitimi përveç se prioritet në të ardhmen në lidhjen e kontratës. Sot me ligjin e turizmit kemi 1500 në mos më shumë subjekte që kanë marrë bare, restorante, hotele, beach bare, të cilat shfrytëzojnë, nuk kanë marrë statuse, me ligjin e turizmit shfrytëzojnë bregdetin. Sepse këtu ndalon opozita sikundër mund ta shfrytëzonte bregdetin ky investim, po jo nuk po shfrytëzon. Dhe po përfiton nga shfrytëzimi i plazhit. Pse jo, pse nuk përfiton nga shfrytëzimi i plazhit në rastin që do bëhet, kur të bëhet, kur ta marrësh në shfrytëzim plazhin. Pse? E para dhe këtë desha ta sqaroja edhe sot në kuvend, plazhi nuk përfitohet. Bregdeti është një emir shtetërore kushtetuese që është e papërfitueshme nga askush. Mund vetëm të jepet në përdorim, siç u tha, jepet për 1500 subjekte të tjera nga Velipoja deri në Ksamil. Nuk ka përfitim për gjatë gjithë bregut të detit. Nuk po diskutojmë që ti të marrësh dhe prap nuk e dia do të kishte. Kemi shumë, po shumë vendime jurisprudencë si të gjykatës kushtetuese, si të gjykatave të tjera që nuk është ky, nuk quhet ky përfitim. Aq më pak të jemi në kushtet e papajtueshmëritë të mandatit. Pse nuk quhet përfitim? Dhe nuk po diskutojmë, përdorimin, ke mundësi përdorimin e plazhit 30 vite të vendosë sa shezlona, ti tarifoj kaq lek për orë, etj etj, a është fitim? Po, dhe mund ta ngrinim këtë pikpyetje nëse do kishim marrë plazhin përdorim dhe nuk do kishim hotel. Diskutojmë hotel të një standardi të caktuar, një investimi të caktuar, i cili e ofron plazhin si servitud, pikës parë për dalëndet, pikës dyti për të stimuluar turizmin dhe për të valorizuar investimin. Sërish mund t'i kthehemi diskutimit, po bëjmë njësi banimi dhe nuk e kemi këtë problem fare, por nuk jemi këtu. Dhe që të jemi në papajtueshmëri mandati. Pra, do të ndaloj për të kuptuar me gjuhën e thjeshtë të publikut. Pak a shumë ti thua që për sa kohë që ne investojmë miliona euro në një hotel i cili duhet të ketë këto përmasa, këto standarde etj etj, pjesë e këtij investimi dhe këtij risku është arsyeja pse ne na duhet ose patjetër që duhet kemi dalin në det. Absolutisht po. Kjo është logjika që përdorni në këtë. Dhe absolutisht po. Dhe fakti që ne bëjmë investim, kjo kompani bën investim të till, ju thoni që si mund t'i thuhet investitorit që po përfiton nga plazhi, sepse ne kemi marrë riskun e një investimi të madh i cili pa plazhin nuk do merri si risk. Exactisht. Kjo është si logjik ekonomike. Kjo është si logjik ekonomike. Kjo është si logjik ekonomike. Por ju sfidojt mendoni edhe diçka tjetër, ju a thash edhe pak më përpara. Çfarë ndryshimi ka? Se në një hotel të atij niveli ti nuk tarifon me çadër dhe mos haroni, lidhja e kontratës për përdorimin e plazhit është përkundrejt tarifës, është e përvitshme si gjithë subjektet e tjera, ke vetëm prioritet për të mos ardhur dikush nga mali dhe të vër çadrat në plazh kur ti ke një investim të një niveli të caktuar i cili prodhon ekonomi, turizëm etj. Po, kështu si ti e shtron. Dhe kontribon në një fushë strategjike. Absolutisht objektivisht siç e kam bërë traditë në Top Story, nuk dua fare ta vendos bashkëbisedusin në një situatë të ndjehet si hetuar. Unë dua shumë më tepër të kuptoj rrjedhën e ngjarjeve dhe si është e vërteta e personit me cilin po bashkëbisedoj. Pastaj tjerat janë pjesë e diskutimeve të paneleve e tjere tjere që ti i ke hasur dheri sot. Kështu si ti e shtron, duket sikur, që dreqin pate që të duhet investitori strategjik, sepse këtë gjë, në një mënyrë apo një tjetër e merë dhe njëri që është investitor strategjik. Garancia juridike që një investim i tillë nuk do rrezikohet edhe nga ato ndryshimet politike, edhe nga ato ndryshimet gjeopolitike, edhe nga ato ndryshimet ekonomike, dhe nga raste që kemi parë në fakt rëndom për gjatë këtyre viteve, vazhdojmë të shohim ende sot. Që do të thotë, çfarë rrezikojnë rase nuk do ta kishe? Që përpara hotelit i lindet drejta dikujt tjetër për të përdorur plazhin. Përpara një hoteli atyre për masave mund të vijë një beach bar dhe të shfrytëzojë plazhin. Dhe ky është një i vetmi stimul për garancia juridike për të pasur prioritet kur investimi është i një niveli të tillë për përdorimin e plazhit është e vetmja. Dhe përsëri duke shkuar në pothuajse në çdo benefit i statusit të rrugëtimit tuaj. Zoti Gaçi, bashorti juaj, ka një prononcim për Birnin një moment caktuar ku i thotë gazetarëve të Birnit që unë e dija dhe mora një kompani tjetër për ta menaxhuar, për të ndarë investimin nga menaxhimi.
Mos, unë jam investitor strategjik dhe po ndërtoj një hotel, nuk po ndërtoj vila siç bëjnë të tjerët, më takon zona e plazhit përballë hotelit për të vënë shezlongët. Shpallja si investitor strategjik nga Këshilli i Ministrat i Bashkëshortit të Ministres së Punëve të Jashtme ngre shqetësime për konflikt interesi. Gaçi i tha Birn se për këtë arsye ai kishte futur në mes kompaninë AGTTC Hotel Management, por pikërisht për të shmangur këtë konflikt interesi, unë gjeta një kompani tjetër me përvojë në këtë fushë, e cila do të marrë në menaxhim hotelin dhe plazhin dhe unë jam thjesht investitori, shpjegoi ai. Kam folur me shumë juristë për këtë shtoj, ndërsa pranoj se kompanin Twining Lim Grinch Sutton, ju ti e lexon më mirë sepse e nje, e ka përzgjedhur ai. Sipas Gaçit, mes kompanisë së tij dhe AGTTC Hotel Management është bërë një kontratë ku njëra do të bëjë investimin dhe tjetra menaxhimin. Pse ka pasur Artani këtë dyshim që duhet ta bënte këtë ndarje, nëse nuk ka asnjë arsye për të pasur konflikt interesi sipas jush? Artani është një biznesmen prej 30 e kusur vjetëve, pa diskutim që i njeh ligjet e këtij vendi dhe jam e bindur që ka dashur të evitojë çfarëdo lloji përgjegjësie, duke qenë që nuk ka qenë ndonjëherë në interesin e tij menaxhimi i plazhit. Ka qenë interesin e tij investimi i kësaj strukture hoteliere, që siç u thash që në fillim ka qenë ëndra ku donte të investonte energjitë. Pra kompania tjetër përfshihet për menaxhimin e plazhit, jo pjesën e hotelerisë. Edhe një herë. Mm-hmm. Ka një kompani menaxhimi që ai nuk është se i ka vënë emër të panjohur, ka vënë është emri i emri i kompanisë ti management. Pra ka bërë një ndarje sepse nuk ka dashur të merret me menaxhimin e plazhit. Ka bërë një ndarje si kompani e cila ndërtonte, investonte hotelin dhe ka futur dikë e cila ka një eksperiencë relativisht të gjatë me strukturat hoteliere dhe me strukturat turistike për të pasur, le të themi, një interlokutor me të gjitha kompanitë me të cilat diskutonte, bashkëpunonte për prioritet, për partneritetin në të ardhmen. Por edhe një herë. Mm-hmm. Ne jemi mësuar shpesh këtu me modelin e politikanit, dhe për këtë akuzohemi më së shumti, modelin e politikanit që i fsheh ato çfarë ka përfituar në mënyrë abuzive, që përgjithsisht nuk i investon në vend kursimet e veta, energjitë e veta, nuk bëhet fjalë për të fshehur asnjë gjë. Është puna 30 vjeçare e dikujt që është marrë me biznes gjithë jetën e tij. Nuk ka absolutisht asnjë tendencë dhe absolutisht asnjë arsye për të fshehur asgjë. Është një ndarje e punëve për të qenë sa më eficient secilin detyrat e veta dhe për të bërë të mundur këtë investim i cili do donte jashtëzakonisht shumë energji dhe shumë kohë për të realizuar. Dhe patjetër edhe përfshirjen e shumë partnerëve. Po do një pyetje jo të fundit, po të parafundit, se partner. Jemi ende në shtrimin se si ka rrjedh vendimi për investimin, për kërkimin e këtij, le të themi, nuk po e quaj më statusi, por po them gjithë strategjia për ta ndërtuar këtë investim e quajtë të ëndrave të tij, mendon që do të realizohet si investim? Unë këtë nuk di ta them, sepse do doj shumë kohë që ai të realizohet, që ky investim të realizohet. Patjetër që ka një plan biznesi, i cili është vështirësuar për të gjitha arsyet që dihen. Do të marrë sot është në sekuestro i gjithë. Sot është në sekuestro, ka një procedim të spakut mbi atë pronë. Jam e interesuar e parë që të shoh se si do konkludoj. Ka disa të akuzuar se ka falsifikim për një pjesë të asaj prone. Kush e njeh një zonë të pamenaxhuar siç është Imara, e di që probleme të tilla ka pafund dhe spaku në dijenin time nuk di detaje, por në dijenin time po verifikon edhe si është dhënë ajo AMTP dhe më pas si është regjistruar. Pritet shohim se si do. Do të pyes për këto element tani, dosjen e spakut, situatën e atij investimi dhe situatën para drejtësisë të investitorit që është bashkëshorti juaj gjithashtu. Në këtë moment gjithsesi e ke përsëri atë ndjesinë që mos u boft apo ishte vetëm një ofsham politike? Ajo ishte një
Ajo ishte një ofsham politike sepse kam kaq kohë që linçohem edhe më bëhet një gjyq publik nga prokuror dhe gjyqtar pa licencë dhe që marr verdikte nga gjykata e shkallës 0 në parlament. Dhe ofshama politike ishte posaçërisht për këtë situatë. Po kjo nuk ka të bëj me procedimin e SPAK, për një situatë që në djenin time nuk i takon as bashkëshorti tim, as mua dhe as kujt, nuk jemi njerëz nën akuzë. Bashkëshorti im ka bler një pronë. Dalojmë këtu. Nga ish pronarë.